So Luizica publikua një video surprise që kanë bërë për të, teksa një grup afrikanësh të veshur dhe të sinkronizuar në koreografi. Pasi çelën video duke puthur foton e Luiz Papës, performojnë në kërcim bashkëpunimin muzikor të Luizit dhe Keto Gjisit Ding Ding. Këtë video Shkodrani ka shoqëruar me shkrimin "Nuk e di nëse duhet të më bëhet qefi apo të kem frikë". Kënga Ding Ding u publikua në datën 17 maj dhe deri tani ka arritur 3 milion klikime në kanalin YouTube. Nëse mjaft e kritikuar, ajo është për virale dhe duket se fama e saj ka kaluar kufijt. Ndërkohë që agenda e Luizit vijon të jetë ngjeshur me koncerte, në vijim pritet të publikohet bashkëpunimi radhës si Luiz Helli dhe DJ Kimi O. Ky sezon veror është parashikuar të jetë vera e Luizit, ndërkohë që dhe një tjetër bashkëpunim është gati, ajo me Linda Ademin. E të gjitha këto bashkëpunime janë parashikuar të jenë hita.